Të festosh edhe kur nuk e mundësi, por dëshira nuk të mungon. Dita e verës ishte një shembull konkret i përditshmërisë së shumë familjeve në Durrës, ku ose të ardhurat mungojnë, ose nuk janë të mjaftueshme. Në këtë ditë, ku nuk kanë munguar protestat si pasojë rritjes së çmimeve, ti ngëllon e pamundur të mos kesh mundësi të blesh një ballokume, por mjafton të bësh dy llogari të shpejta për të kuptuar se ky është një fakt, veçanërisht për pensionistët, jetesa e të cilëve është vështirësuar së tepërmi. Dëshirë për të festuar po, por mundësi jo. Është sa gjallëri ka? Ka shumë gjallëri. Pse nuk ka gjallëri sipas? Po se kjo ofes pa dek. Momenti është për të festuar. Po, kush të festojnë, pensionistët? Si do e festojnë? Mun pensioni këtë rrëmë ka hik i lache gjyrpana. Nuk menon njëri për popullë të, ja. Ndërkohë që çmimi i naftës ka zvogëluar ndjeshëm numrin e automjeteve në qarkullim. Në këto kushte, alternativa e vetme që nuk kushton mbetet shëtitja, duke shijuar diellin dhe motin pranveror që ishim pa kursim këtë fillim jave.